αυτού έκαμε τα γαμφιάλα. Ήκου πιέσα και πήμε να νιωκάφε, πήμε να μου αμπέτουν, κτού εμπάει φρούμε. Τωρία, πώς θα τωρία, γιατί ήταν το χτέι. Ρί, βέτε μου κοπού το ετκό κάπως γι, δότσε. Ας την οκοσελείουσμα. Λουγού το σκοίνο πλευί, τις δω πέσ μινούτα δε τιού αστού. Μας λέει. Πα. Έκαμε πασιόν σου, δες προκά, προκτώ. Μου πουτσέν σου. Ούν που βοσδόει και λούνα, δούτ μέτσε να ρά διέλνιμ καπτήν. Άντε εκ το διαλύμ, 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 διαλύμ. Μας νόσα γέμει άστη κάμερα δέκ του. Ο Μπουντάλα είμαι. Ο Μπουντάλα είμαι. Από ψήγε κάτι μερζήτουρ, σαν το μαθούας. Ψε, παρσέ με εντώνει το τόμο. Θα μιλήσω. Τι σκύφω. Δεν είναι η ζυζήφια. Θα με κάπιμ. Μοθάμε. Για πράγμα. Αδού την ζαριάστα. Για. Δεν με είχε ούινα. Δεν με είχε ούινα. Κάτσε ζούλετε που γουρμαρώνε, θα μας τετρά. Έπα. Κάτσε μαρώνε έτσι. Τι διεξόν, πρέπει να το τόσο. Τι μπρόμψες. Δεν τρώμε. Λόδε. Για όμως. Ω, Νίκο, μου τα φούτσες αυτά. Τα φούτσε είναι ντόρνετ. Έμα μπούτσκο. Πίτσα για το εμπέρδιά σας, σωστά. Ο Μπούτσο, για το εντέρδε. Διζιό, με ούτσι και ούτσι ούσιμ δεν κατσέψω. Έγα το πιο ούι. Α, τι δεν τσίγωσε. Λάρα. Λάρα. Πετάτε την ημερόν. Την μπαμπά. Σπίρ την τάι! Το βιβράπον θα πακούνε. Давай. Глазаи, мама. Эльса ка калама брауни, он кам лунен. Айде, мой. Айде, тпушун ты, мой. Айде, тпушун ты, мой. Ой, букра имя ты, мой. Они фани смута еми. По at least. Дизгабэм на кто ферму крым. Сица.
Ka xhan Lali. Ashtu bra. Mirë është. Parallelin të mirë është. Gojtë, o gojtë. Hajde. Lagi me shampajnë, baby, lagi me shampajnë. Hajde, marrum për sotë. Qveqel ka gujnë vërërë. Si a bën kjo? Ka dhe për para? 12, 13, 14 pula, 15, 16. Jo, po dollën ato kafet këti. Këta dhe që mërën vesh se të dalin këti. Pra dhe shkuj numër e kam që par. Si do qof një gjërë se sigur që kemi dy gjela. Dhe mi disë tyre dy gjelave, njëri është... Tak, tak, tak. Jo, po të them është Pavarotti, moj. Që këndon? Luciano Pavarotti. Këndon ore pa orë. Çdo mëngjes. Jo çdo mëngjes. Këndon ore pa orë. Ore pa orë. Domethënë ai më duket sikur ose gjelat bën kështu ose është i çakërdisur. Shi shi shi, gjujti pata. Shi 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 shi. Shi shi. Ai, uacha kokoroshi. Uacha kokoshi ç'është ose. Po pata ti futen ke ky ujë këtu me zhurmë. Edhe fu fu. La, fu fu. Është një super kokosh. Dhe me thonë edhe këto kanë në ashtu nga i. Êshtë kapo i kotecit kjo si duket. Kjo i bardhi. Kishim bërë vezë mo? Jo. Po, e pas kanë tharë ushimin. Ne, a të thash. Elsës, e kanë këtë këtu u qoshe, këtë lërja këtë vezën këtë qoshja. Pa, pa. Pa, më si do më këmë të ashtu duat ullëm. Të ikim të baruan. Baruan, pa, pa. Pa. Ua, që shke bukuri këtu, maj. Ua, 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 që pas ka qelur. Shko që kanë bjedh. Na, lullja. Ua, që bukuri, shko që lullë. Shme bukur një kombinim. Ua, që më bukuri e u zot. Shko që që në gjyre, shë? Shko i për balë tani. Pak e fix. Shikoj atë, ja trungu, shko si ka zëna i për balë atë. Po. Një. Po. Ke, ja jemi shkure atë. Aja ty. E therë një më poshtë atë jek ishte zëmë. Do me thëmë këta padashje do bëjmë pëmë. Dhe një nga bimët që më shmonë fare në këtë fermë spontane, është ajo, si me ala që si ja kam gjetur që ashtë. E shkojnë që du bëjmë si pisha të bëjmë. Shko si është bërë këtu. Aglomerat. Edhe kanë lindur vetë da dhe i buzlumit. Da shkanuj ato, se kur lindin këshu buz këtyre, e treta kemi manaferra atje, shkon ato shkurën, edhe gjetëm dhe me buçkën edhe sa kokra të nëzirë të bëra që ishin tharë, ishin bërë dhe këshin i kurdëm. Do me thëmë që kur dalin ato që dalin masive, ma ato më të bëhet reqel, qas pëhet ma ato. Po, po. Me thëmë ka shumë, se shkurë madhe, bën shumë ajo. Arere. Këto i fusin darë. Gjeli barë dhe... Tani ta gjithëm që shëta i këngëtari duha të kuptoj. Dyja këto të dy janë. Që janë këtu. Këta të dy. Këtë me kafe dhe i barë. Kafe dhe i barë. A mund të rrinë dy në një kotecë? Po, po si jo. Dy gjela në një kotecë. Këtë dy gjuar dhe? Sepse dy gjaj kotecë. Indajnë. Po se indajnë se cila rrimin e vetë. Dhe me sënë ato që shkojnë me njërin Ta shi edhe zi në ka ca fitu në gjela. Sa të duar zi. Si njërzit që janë dy. Zi në dy gjela i me kotesa. Ta i kam fut. Jo, jo, i fut. I fusin se i ka shumë pula edhe njëri nuk ja ashtu dhe. Në, dhe i dy. Dhe i dy që t'i jenë.
Për shumë tani do numërojmë ne prandaj. Se i numërova, se duha thish që të prinjë studim. Të shkojmë sa vezë kemi aty dhe sa pula janë. Sa bëjnë? Sa janë... Që mbartë, që bëjnë? Që janë mbartër dhe sa kanë bërë.